Alo, Zana! Po ku je, moj zemër? Mbylle, mbylle se t'marr unë. Ka oferta, por ka dhe oferta. Alo, shefi. Mbylle, mbylle, mbylle mos argjo. Mos argjo se t'marr unë. Në punë, në rrugë, në shtëpi apo celular, ku do? Ja, mbyllime. Po zemër, e mbylle se kam unë ofertë. Alo, mam, mos argjo se t'marr unë tash. Po, po, kam grënë, kam grënë, mos argjo se t'marr unë. Të gjithë ju që nuk jeni ikël, mbylleni. Ju marrim ne. Të gjithë abonentët me para pages mund të flasin pa limit. Gjithashtu, përfitojnë 100 SMS kombëtare dhe 600 MB internet. E të gjitha këto për vetëm 1000 lekë në muaj. Eagle Mobile. Alo, më dëgjon të keqe nëna? Mbyllë, mbyllë se e ka me ofertë.